Taylor Thomas është shtetas amerikan I cili për një muaj e gjysmë jeton në Shqipëri. Puna e tij është të krijojë video në rrjetet sociale mbi vendet që udhëton. Në vendin ton ka gjetur audiencën e dëshiruar. Këtu është shumë e lehtë për të krijuar video, arrin më shumë shikues. Kjo ndoshta sepse në vendet e tjera ka shumë konkurrencë në këtë sektor. Shqipëria për Taylor është shumë herë më përballueshme për të jetuar. As long as you have a passport, për aq kohë sa ke një pasaport, mund të qëndrosh në Shqipëri deri më një vit pa vizë. Këtë gjë po bëj aktualisht. Shqipëria është kthyer në një destinacion për të jetuar, e sidomos për nomadët digjital, të cilët pas pandemisë gjetën veten e tyre në vendin ton. Leftësirat fiskale, por dhe krijimi I laboratorëve digjital janë dy arsyet kryesore pse ata zgjedhin të ushtrojnë profesionin e tyre në Shqipëri. Kërkesat e shtetasve të huaj për të ardhur në Shqipëri janë shtuar. Disa kërkojnë punë online e disa të tjerë kërkojnë të zhvendosen këtu. Faktori ekonomik është ai që e kthen Shqipërinë në tokën e premtuar. Shqipëria është një ndër vendet të cilat mund të kalosh shumë mirë duke shpenzuar pak. Ka një trend rritje të qytetarëve që vijnë nga Amerika, kjo për shkak se ata mund të qëndrojnë një vit pa pasur nevojë, le të themi, për të lëvizur, pra mund të qëndrojnë gjithë vitin në Shqipëri dhe nga vendet që njësi për shumë nga Italia. Tumo tek piramida është një tjetër hapësirë dedikuar pikërisht teknologjisë. Të rinë zgjedhin të kryejnë kurse falas pikërisht për të qenë ata nomadët e së ardhmes. Ofrojnë 10 disiplina, të cilat kanë lidhje me teknologjinë, por edhe me pjesën e artit. Në Tumo, kur vjen, nuk duhet të kesh asnjë gjë me vete sepse çdo gjë ofrohet nga ne. Secili student ka coachin e tij. Për shkak të kërkesave të shumta kanë nisur dhe abuzimet. Vizat për nomadë digital po kish përdoren nga shtetas të vendeve të lindjes. Digital nomad viza që ne ndërtuam po shfrytëzohet shumë nga, le të themi, nga shtetas si nga Pakistani, nga India. Ende nuk ka një numër të saktë se sa shtetas kanë ardhur si nomad digital në Shqipëri, por ajo që mendohet është se të ardhurat dhe pagat e tyre janë të konsiderueshme. Afro 35% e tyre për llogaritë të paguhen nga 50.000 deri në 100.000 dollar në vit.